Kush këtyr më dhe televizor pa në gjyra, po pëse për më ambja unë gjyrat? Una? Ku pas kanë shku këta? Haxhia ka shku në të tokë me bleni tokë. Ka të nërë në gjak e kanë me bleni tokë. Vdesin mas me bleni tokë. Pa ndë mo, ka të nërë, ka të nërë, ka të nërë. Jëmë të këshyrë një film me qytetë, mamë. Ka të nërë, në të anërë, bo. Mos bërtet, mëre, ku i bërtet? Non stone pi bërtet, hajval. Po ty oj non e jemë se s'pononesh me ata ka të nërë, ka të nërë, ka të nërë. Ku është pononet? Ti e s'pononet. Mos ma qazoni mu. A, mos ma ngrit, ti mo zoni. More vesh? Bënë që se fëmë. Bënë që se fëmë. Shizon, se ta jo ku i prindit të tojnë është i bereqet shumë. Dë gjoni, unë po mënoj që Rean duhet me feju urgjentisht. Urgjentisht? Mhm. E pse? Qysh moj pse? Duhet me feju se qika do në më namet në derë. Mos e shtimoj qike lugave se mirë është. Mirë është. Par mirë i moret i apesha ato që ka zaptu shpinat për katunari. Duhet me gjithë një dhondër tri, me shumë pare. Ka mundësi, vjen e blenë që të banesën qëtu, në gjithë që është e kalëshu më shqitje? Edhe normal, marim frym, lërshëm. Mësë.